Nga donatorët, keni komunikuar të paktën me donatorët, ju kanë kërkuar më shumë informacion, apo kanë preferuar të mos kenë asnjë lloj komunikimi me ju, thjesht të dhurojnë paratë? Ka pasur shumë që thjesht kanë dhuruar paratë dhe kanë dërguar ngushëllime. Ka pasur edhe një pjesë shumë të madhe të njerëzve që kanë dërguar mesazhe që ndonjëherë mendoj, a jemi njerëz, a kemi shpirt, a kemi zemër? Pse ka shumë urrejtje? Ka pasur mesazhe nga më të ndryshmet. Ka pasur donator që thon bravo për nismën, edhe kanë dhuruar, ka pasur dhe të tjerë pastaj që është ajo pjesa tjetër që nuk dua ta diskutoj. Po e përsëris, më dhëm shpirti për ata dy ëngjër sepse bota ju shën. Kaq, dua që ata të jenë mirë, dua që të jenë me familjarët. Po, dhe më pas këto para do të përdoren për rritjen e fëmijëve. Ky është qëllimi. Këto para janë fondi është shkruar në emrin e të dyve fëmijëve. Unë e kam krijuar atë nisëm me emrin tim, po të dy beneficiaries, ose nuk po e gjej dot fjalën në shqip, po ato që do përfitojnë janë të dy fëmijët. Është në emrin e të dy fëmijëve. Po. Në momentin që hallat të bëhen më mirë, familjarët të bëhen, të jenë pak më të qetë, sepse është shumë shpejt që unë të diskutoj këto gjëra me ata. Nuk më duket me vend tani për tani dhe më vjen shumë keq që njerëzit e po e përsërisin që hallat kanë kërkuar, kanë hapur. Jo, hallat po vuajnë shpirtërisht, kanë humbur një pjesë e shpirtit edhe e xhanit. Ju humbi. Nuk mund të mendoni për këto.